Zebrat më nuk janë si më parë. Këtyre vendkalimeve të komsorve në Malishev, përveç ngjyrës e bardh, ju shtua edhe një ngjyrë tjetër. E krejt kjo nuk u bë për të dukur bukur. Duke i paraport standardet evropiane, ngjyra kuqe paraqet që është edhe rreziku, përveç që kanë qenë ngjyra vore. Kalimi i komsorve. Për këtë ide, zyrtarët e komunës u frymzuan nga një shtet fqin. Si model e kemi marrë Tiranën. Në Tiranë i kemi vrejt edhe i kemi po, që njën shumë ashtu standarde bie në sy. Këtë pamje të re, po e mirë presin ata të cilve u dedikohen zebrat. Po më pëlqen shumë edhe është një standard i ri evropian që po aplikohet, po më vjen mirë që Malisheva është njëna prej komunave ndër të para, domethënë është Suare, Karavici, Malisheva. Edhe po të japin përshtypjen pe më lart që është e ngritur në rrugët. Por dikush ka ide tjetër se si do të ishte më mirë. Me drejta kon nxitse në Gjermani, krejt Europën, në Kroaci, sepse ata nuk janë me drejta që përmenën ti, po i kanë reflektorat, e se t'vinë kerat, ata e bojnë se gjegjelojnë, edhe shijen. Zyrtarët e komunës thanë se këto lloj zebra do të bëhen në gjithë hapsirën e qytetit, ku ka qarkullim më të madh të njerëzve. Kjo edhe pse në fund do t'i kushtoj më shtrenjtë bugjetit. Këso zebra dy ngjyrshe janë vizatuar edhe më herët në disa qytetet të tjera të Kosovës.